Përshëndetje miqë dhe dëgjues të qendresës, mirë se takohemi sërish në podcastin e radhës në kuadrin të javës së arsimit. Unë jam Krisela Detndreja dhe sot do të flasim mbi metodikat, modelet ndërkombëtare të cilat ne ndjekim dhe tentojmë të implementojmë në arsimin tonë universitar në vend. Cilat janë vendet ku ne çalojmë sa i përket implementimit të këtyre metodikave, çfarë kopjojmë, çfarë mund të rregullojmë dhe cilat janë implementimet të cilat janë bërë duhurt në arsimin tonë universitar. Për të folur për këto e shumë më gjerë, do të kemi të ftuar sot ekspertin e arsimit, pedagog si dhe zëvendës rektorin e Universitetit të New Yorkut në Tiranë, Ilir Kalemaj. Profesor, shumë faleminderit që jeni sot me mua në këtë diskutim. Kush janë disa metoda, disa vende të cilat mund të merren si model për tu implementuar në arsimin në vend dhe megjithëse mund të ketë modele shumë të mira në shtetet të tjera të Europës Perëndimore apo të vende të tjera të arsimit të universitar, a mund të aplikohen në kontekstin e arsimit në vend? Pyetja është e duhur në fakt, sepse ajo që kemi vuajtur si vend është që sa janë ndryuar qeverit, këtu ka ndryshuar koncepti i reformës në arsim. Dhe gjithmonë është tentuar të imitojnë modelet më të suksesshme. Qofshit përsa i përket arsimit para universitar, arsimit të lartë, kërkimit shkencor, por edhe arsimit profesional. Dhe në fakt, qeveritë të ndryshme, apo ministrat të ndryshme, kanë pasur një filozofi të caktuar në varësitë të vendeve ku ata kanë studiuar apo ku kanë pas këshilltarët, për të emuluar një sistem të caktuar. Por kjo nuk ka funksionuar për fat keq, për disa arsye shumë objektive. E para, nuk mund të funksionojë një sistem i cili synon të emulojë arsimin e lartë të modelit anglo-amerikan, sa anglo-sakson ekziston vetëm si frazë e cila s'ka kuptim, me modelin e board of trustees e tjera, dhe nga ana tjetër të ketë një arsim para universitar të modelit finlandez, dhe të ketë një arsim profesional të modelit dual gjerman. Nuk mund të jetë një sistem që përfshin të tre modelet e ndryshme brenda një sistemi të vetëm unik arsimor shqiptar. Së dyti, edhe secili prej këtyre modeleve, nëse do implementohet, do fokusoheshim në një model të caktuar, në bazë një strategjie kombëtare, fjala bi arsimi profesional, nuk mund të realizohet në Shqipëri në mënyrën që është realizuar në Gjermani. Se po të ishte aq e thjeshtë, edhe Austria dhe Zvicra, që kanë sisteme po shumë të mira të arsimit profesional, mund të kishin kopjuar sistemin gjerman. Por Gjermania ka 80% biznesa të mëdha, ku lejohet të bëhet praktika, pra gjysma e kohës të shpenzohet praktikë studentore, dhe një kombinim shumë të mirë me tregun e punës. Ndërkohë që në Shqipëri, ku 89% e bizneseve janë 1/4 punonjës, dhe janë bizneset vogla, familjare, nuk mund të implementohet një sistem i ngjashëm. E njëjta gjë vlen për sistemet e arsimit të lartë. Një USA donator ka në Shqipëri, të cilët alumni financojnë shkollat alma mater ku ata kanë mbaruar studimet, gjë e cila ndodh rëndom në Shtetet Bashkuara të Amerikës apo në Britaninë e Madhe. Ne, kështu që nuk këto janë modele jo funksionale qartësisht. E treta janë buxhetet. Për shembull, Universiteti i Harvardit ka një buxhet që shkon 40-50 miliard dollar në vit, pra që është disa fishi i GDP-së apo i prodhimit përgjithshëm bruto të Shqipërisë, dhe pjesa dërmuese e këtij, pra vetëm 1% e këtij fondi vjen nga pagesat studentore. Gjithë pjesa tjetër dhe flasim për një universitet private më të mëdha dhe më të respektuar në botë. Pra a ka Shqipëria një model të tillë financimi të arsimit të lartë? Natyrisht nuk e ka. Marrim kërkimin shkencor. Si mund të jemi ne kompetitiv ku ne shpenzojmë 0.05% të GDP-së apo të prodhimit përgjithshëm bruto për kërkimin shkencor. Ndërkohë që nuk po marr këtu modele si Korea e Jugut që shpenzojnë deri në 14.5% apo Izraeli me 5% apo Britania e Madhe, por të paktën t'i afrohemi mesatares europiane, të Bashkimit Evropian, që shkon në 2-3% vetëm për kërkimin shkencor dhe inovacionin. Pa futur këtu atë 5% e famshëm për arsimin e tërësi, që në Shqipëri ka qenë premtim elektoral 20 vitet e fundit dhe ka shkuar nga 2.7 që kishte qeverisjet demokratët temi deri në 2013 në 2.3-2.4 në qeveritë socialiste pas 2013. Këtë vit ka një rritje të lehtë, parashikuar edhe 5 miliard lek në arsim, por është krejtësisht e pamjaftueshme për të mbuluar gjithë problemet që ka sistemi arsimor në Shqipëri. Kush mendoni se do të ishin disa metode, disa modele, disa shtete model të cilat do të përshtateshin ndoshta me kontekstin tonë shoqëror dhe të arsimit në vend? E para, shumë e rëndësishme është, nuk është marrja një modeli dhe kopimi atij modeli, sepse kjo na ka dështuar në të kaluarën dhe presupozohet të ketë të njëjtin rezultat përsëri nëse do prodhohen të njëjtat eksperimente,
por të gjendet një model i cili është adekuat, që mund të jetë një model sinkretik apo një model i veçantë i përshtatet nevojave të Shqipërisë, që duhet parë diku nga rajoni, të qëndajmë karakteristikat e njëta social, kulturore, ekonomike. E them këtë gjë sepse po të shikoni testet e PISA-s, po marr arsimin parauniversitar. Aty është Finlanda që kryeson në vitet e fundit, po bashkë me Finlandën janë edhe vendet e Azisë Jugëndore të tilla, vendet vogla, si Hong Kongu, Singapori ka qenë për vite me radhë, Hong Kongu, Taiwani. Natyrisht ato kanë një model krejtësisht tjetër nga modeli finlandez, po kanë prodhuar të dyja rezultate shumë të mira. Mua personalisht më pëlqen modeli finlandez. Modeli finlandez është një model amerikan, por që ka përmirësuar shumë nga aspektet e modelit amerikan në sistemin parauniversitar. Pra është një model i cili kombinon kompetenca dhe dije dhe aftësi, duke filluar qysh në klasat e hershme. E thënë me fjalë të thjeshta dhe për teleshikusin, në qoftë se ne jemi mësuar me sistemin tradicional dhe sistemin kontinental, që studiojmë të ndara lëndët që nga aritmetika deri te shkencat, ata i bëjnë në mënyrë më holistike. Për shkak nuk bëjnë historinë të ndarë nga gjeografia e tjera, po bëjnë bashkimin evropian. Apo tashmë që kanë hyrë në bëjnë që ndistrari, bëjnë lëndë që kanë të bëjnë me gatimin. Pra synojnë të krijojnë qytetar që në moshë të vogël me ato njohuritë e tyre civile, ekonomike, sociale, përgjegjësinë sociale e tjera me radhë. Dhe kanë funksionuar shumë i suksesshëm. Por ato që kanë të përbashkët gjithë këto vende nga Finlanda në Singapore, është motivimi shumë i madh që u bën mësuesve. Mësuesit kanë një status krejtësisht tjetër shoqëror, kanë një vlerësim jashtëzakonisht të mirë financiar, dhe jo vetëm, kanë një trajnim të vazhdueshëm, dhe vlerësohen në shoqëri si ata ndër njerëzit më të denj, sepse ata kujdesen për fëmijët, kujdesen për rinim, kujdesen për inteligjencën e ardhshme. Ndërkohë që statusi i mësuesit apo i pedagogut në Shqipëri ka ardhur në degradim për arsye nga më të ndryshme, për arsye financiare, të mbështetjes së tyre të plot financiare, për arsye të mediokritetit një pjesë të mirë të tyre, sepse janë bërë emërime politike, nepotike, dhe jo emërime bazuar në aftësi. Në universitete pastaj është dhe plaga e vjetre e plagjarizmit që asnjëherë s'ka pasur një filtër kontrolli, për mos folur pastaj edhe për plagë më të rënda akoma që është plagë e korrupsionit e tjera. Dhe këto këna kanë këndandisu në atë nivel, në atë dereje, sa sot po vjen re në zënës jerajnë mësusët në klasa, si që kemi parë në gjarje në fundit në Lezhë, apo në gjarje ku s'kanë kushte fare, mësojnë me turne, shkollat rënuara, apo ju duhet orë të tëra si në kohën e migjenit për të shkuar dhe për të pasur akses të dija, situatat të cilat janë të papranushme për Shqipërinë e shekullit 21. Ju e përmendët vetë gjendjen e arsimit parauniversitar, dhe mund të bëjmë dakord se gjendja e arsimit parauniversitar përcakton edhe nivelin e sistemit universitar dhe arsimin universitar. Si mendoni që ndodh kjo kapërcim në vendin tonë? A ekziston një lloj kapërcimi i duhur mes gjimnazit dhe nëntëvjeçares e më pas në universitet? Dhe si kalojnë studentët? Në fakt pyetja është shumë e drejtë, sepse kur merremi gjithmonë trajtojmë arsimin e lartë edhe mes ekspertëve të kësaj fushe, shumë rrallë i referohen faktit që plaga e vërtet nuk është në arsimin e lartë, pavarësisht gjithë problematikës që ai ka, por fillon më herët. Pra në arsim të lartë shkojnë ata studentë të cilët kanë mbaruar fillimisht gimnazin dhe fillimisht nëntëvjeçaren, dhe natyrisht një pjesë të mirë të tyre kanë deficienca të mëdha në arsimim. Kjo është si rezultati shumë faktorve. Faktori kryesor që unë mendoj që është i gabuar, ne kemi eksperimentuar, është modeli maturës shtetërore, që ka ngrënë debat vite me radhë, model i centralizuar, model që nuk ka funksionuar sepse del teza, publikohet. Pastaj është modeli mesatares, që pastaj merren koeficientët, dhe ky nuk ka funksionuar sepse dal para disa vitesh ishte një shkollë në Gramsh, mendoj që dilte me mesatare më të mirë në Republikë. Por 10 absolute atje ishte barabart me një 7, të themi, në shkollat elitare të Tiranës. Kështu që ka një disnivel të jashtëzakonshëm për sa i përket dhe fiktivitet të notës, kanë gjetur fiktivitetin e notës, që është një nga plagët më të rënda të arsimit, sidomos parauniversitar në Shqipëri. Dhe kjo gjë duhet adresuar. Ashtu si kundër ka një plagë tjetër që është plagë më e madhe, si të kalon arsimin, që është plaga demografike. Të gjithë ne flasim për sa shqiptar janë larguar çdo vit drejt Bashkimit Evropian, kryesisht drejt Gjermanisë apo Britanisë. Por ajo që nuk përmendet në fakt është zhvendosja demografike të brendshme.
pra zonat të tëra rurale në Shqipëri, sidomos, nga Veriu në jug, nga Lindja në Perëndim, janë braktisur nga nxënësit, shkollat që nuk kanë më, domethënë, për të mbuluar në sidomos distanca të largëta, janë mbyllur shkollat, janë mbyllur klasat dhe kjo ka sjellë mbi popullim nga ana tjetër të klasave në zonat urbane, ka sjellë mungesë aksesi për studentët, ka sjellë mësimin me turne, ka sjellë klasat kolektive, problemi jashtëzakonshëm, dhe ka sjellë problemet pastaj që kanë të bëjnë me strategjinë e ministrive të ndryshme, për shembull alterteksti, tekstet preferencial, kush autor do përfshihen, gjithmonë është shoqëruar me debat, gjithmonë është shoqëruar me biznes, shpeshherë me korrupsion. Pra të gjitha këto janë reflektuar si plagë të tranzicionit në arsim, që ende nuk është e kaluar për fat keq. Ju folët për rastet e implementimeve të metodave të caktuara të cilat kanë dështuar në vend. A kemi ne raste të implementimeve të metodave të cilat mund të kenë funksionuar dhe janë marrë si model nga shtetet e caktuara, por në fakt kanë funksionuar në Shqipëri? Problemi kryesor tjetër që nuk përmenda në fillim është që fillon një reformë, lihet në gjysmë, si kala e Rozafës, dhe rifillon reforma tjetër. Dhe për fat keq, jo sa herë ndrojnë qeverit, po dhe sa herë ndrojnë ministrat e të njëjtës qeveri. Dhe sepse mirë apo keq, ti fillon një sistem të caktuar, jep disa fryte, duhet mbash të njëjtën linjë për të pasur në një sukses qoftë edhe relativ në periudha fatgjatë. Në Shqipëri nuk ka funksionuar kjo gjë. Marrin për shembull arsimin profesional. Kritikuar shumë nga majoranca e tanishme, që ishte në opozitë atë kohë, për mungesë adekuate të financimit, të trajtimit e tjerë, sepse u synua të sistemi dual gjerman, që në fakt retorikisht i gjitha qeverit e kanë synuar. Po marrim disa elementë të ti, duke filluar nga numri i nxënësve. Ku jemi sot? Kemi bërë progres me numrin e nxënësve në arsim profesional, por regres. Në fakt kemi bërë regres. Janë disa mira që mungojnë dhe disa shkolla profesionale, nga Pyjorja e Shkodrës dhe Tetrektarja e Vlorës, cilat janë mbyllur ose nuk funksionojnë më ose ju ka rënë ndjeshën në fier jetë, do të thënë janë disa shkolla profesionale të cilat nuk funksionojnë aktualisht ose janë reduktuar ndjeshëm në numrin e nxënësve. Një element. Elementi i dytë, ku është sot arsimi profesional? Dikur ishte në Ministrinë e Arsimit, me varësi të dyfish nga Ministria e Punëve Sociale, por kryesisht varet nga Ministria e Arsimit për shkak të përket kurrikulave, profesioneve, listës profesioneve etj. Me radhë. E dini se ku është sot? Është në Ministrinë e Financave. Ç'lidhje ka Ministri i Financave me pjesën e arsimit profesional? Ashtu si kundër ç'lidhje ka Ministria të themi e shëndetësisë me disa komponente të ish Ministrisë së Punës dhe Mirësisë Sociale, të cilët ju zhvendon ju ata shuan asaj. Në këtë sens, nuk ka asnjë objektiv për të arritur, nuk ka asnjë strategji koherente dhe nuk ka asnjë plan për të përmirësuar nga kurrikulat e tjera. Në fakt numri duhet ishte disa fish më i lartë dhe për një arsye tjetër, sepse në mënyrë arbitrare u vendos që ata që janë me mesatare 9-6 nuk kanë të drejtën e aksesimit të universitetit, por duhet të shkojnë në shkollat postsekondare profesionale. Pra në vend që ne të shtonim numrin, edhe me këto mekanizma që në fund të ditës kanë edhe një element disi antikushtetues sepse cënojnë lëvizjen e lirë dhe preferencat e lira të studentëve, prap nuk kanë prodhuar rezultat. Akoma më dramatike bëhet kjo dhe në lidhje me kushtetueshmërinë e faktit, po të referohemi çështjet të shumë diskutuar të studentëve të mjekësisë, të cilët me një vendim arbitrar, të njëanshëm, të pakonsultuar, brenda një kohe të shkurtër, nga qeveria u vendos që të mbahen me zor në Shqipëri ose të paguajnë një tarifë që kur u diskutoi fillimisht ishte në shifra ju e mbani mend, gati 6000 euro. Dhe pastaj pas protestës së studentëve u arrit të bëjë një prologaritje që doli te 2 milionë gjysmë mos gaboj, gjithmonë të vjetra. Po prapë që është jashtëzakonisht e lartë për këta student dhe që nuk më parasysh shumë elemente të tjerë që nga merita deri te infrastruktura që ju ofrohet këtyre studentëve. Dhe mbi të gjitha vjet në pikpyetje kushtetueshmëria, sepse cili model kanë marrë dhe në ato modele që unë kam parë që kanë imituar, apo ndoshta e kanë marrë dhe copy-paste, ishte modeli nigerian. Pra dështuan të marrin ndonjë model qoftë Europës perëndimore, qoftë Europës lindore që kanë pasur probleme ngjashme me Rumania, fjala bie, dhe kanë gjetur një model nigerian për ta implementuar në Shqipëri me idenë që do i mbajnë me forcë këta mjek këtu në Shqipëri, infermier apo punonjës të kujdesit parsor, dhe do ta frenojmë dëshirën e tyre e cila lind në kushtet e një kërkesë oferte që nuk e ka vetëm Shqipëria si problem, por e kanë vendet e tjera të Ballkanit apo vendet e tjera të Europës lindore.
Ju e përmendët rastin e studentëve të mjekësisë. Kemi hasëm edhe me problemin e këtyre studentëve të cilët kërkojnë të studiojnë dhe të futen në universitetet shqiptare në degë të caktuara, pra ne hasëm edhe problemin e mbylljes e degëve, e shumë degëve, dhe mbi popullimit të degëve të tjera, si për shembull infermeria apo mjekësia përgjithshme, që më pas të përdoren si pasaport për të vajtur në vendet e Europës perëndimit kryesisht. Në protestën e studentëve të mjekësisë, një prej problematikave të cilat studentët edhe hasnin ishte mungesa e kushteve të caktuara brenda universitetit, mungesën e implementimit teknologjisë, mungesën e laboratoreve dhe kushteve të cilat këta studenti kërkonin. Si mendoni sa hapa pas jemi ne si Universitetet të Shqipërisë sa i përket teknologjisë, tregut punës dhe kushteve të caktuara të cilat janë nevojë për studentët. Shkosh një problem kompleks. Unë kam parë një sondazh që shkruan me 3000 mjek shqiptar që kanë shkuar në Gjermani, në Russell King dhe Ilir Gëdeshi. Dhe po të shikoni rezultatet aty pyetësori. Ti pse ikin mjekët? Po natyrisht dhe studentët e mjekësisë. Ju do habiteni që arsyet ekonomike aty janë të tretat apo të katërtat, mos gaboj. Dhe kush ishin arsyet e para? Arsyet e para ishin mungesa, duket se absurde, po ishte vërtet, e kërkimit shkencor në universitete. Pra universitetet këtu janë në rastin më të mirë mësimdhënëse. Këtu mungon krejt baza e laboratorëve, mungon baza eksperimenteve, që për mjekësinë janë shumë të rëndësishme. Mungojnë databazat e artikujve shkencor, e revistave shkencore, mbani, për cilat duhet të ketë akses një mjek apo një kërkues shkencor, sidomos ata që duan konferencat shkencore të organizuara të rankuara në nivele ndërkombëtare. Pra, si mund të dali një mjek i cili dëshiron që të rritet profesionalisht në Shqipëri me këto kushte? E dyta ishte korrupsioni, sepse është përfolur shumë në fakt edhe kur filloi kjo çështje, që mjekët në Shqipëri nuk është se janë aq të keq paguar, sepse kompensojnë këtë gjë nëpërmjet kulturës të përhapur të ryshfetit në shëndetësi, por mos thon pastaj që shumë mjek punojnë, sidomos ata të specialiteteve, në 2-3 spitale, kanë klinikat e tyre private e tjera me radhë. Pra, duke shfrytzuar këtë infrastrukturë për të përmirësuar ndjeshën financat e tyre vetjake. Po, këta nuk marrin konsiderat që një pjesë e mirë e mjekëve nuk dëshirojnë ta bëjnë këtë gjë. Pra, nuk duan ta marrin këtë ryshfet, nuk duan të kenë këtë stres, nuk duan të përlyhen në këtë batak, dhe duan të bëjnë një jetë dinjitoze, me një tarut dinjitoze, të respektojnë ato parimet e Hipokratit. Dhe këtë gjë në Shqipëri nuk e kanë si mundësi, sepse o do përballojnë një jetesë me ato rroga mediokre, aq më tepër kur ti zhvendosesh jashtë vendit ku ti banon dhe ke qenë kryesore, dhe rrogat e mjekëve kanë qenë qesharake për së vërtetës. Dhe nga ana tjetër do detyrohesh të bësh 2-3 punë për të kompensuar. Kështu që dhe kjo ishte një arsye shumë e fortë pse mjekët refuzonin, por mos thon pastaj edhe pjesën e edukimit të fëmijëve apo të kushteve të një sigurie më të madhe të mirëqenies, dhe pastaj vjen pjesa ekonomike, të themi, per se, sepse normalisht edhe në vende si Gjermania apo vende të tjera, jo të gjithë atë rrog që ti merr shkon natyrisht 40% janë taksa, që ti të arrish kualifikimet, certifikimet, do një rrugë relativisht gjatë, të marrësh të njëjtin pozicion që ke pasur në Shqipëri, aq më tepër nëse je një student dhe ke një rrugë akoma më gjatë para, duhet edhe mësimi i gjuhës gjermane etj etj. Kështu që është pikrisht kjo nevoja akute dhe që duhet adresuar shkaqet e problemit, jo efektet që janë pra ikja dhe se si të parandalohet kjo ikje në forma arbitrare. Po sa i përket vendosjes dhe implementimit të teknologjisë në mësimdhënie dhe në arsimin universitar në universitetet private dhe publike të Shqipërisë, sa me një përllogaritje, si duke dhe gjendja, dhe a jemi ne gati si një shtet për të implementuar dhe për të vendosur teknologjinë dhe metodat caktuara të mësimdhënies si shtetet perëndimore? Por këtu ka qenë një pyetësor që në fakt kemi shumë debati i askalit. Dhe në fakt aty ishte shumë e qartë që ishin shumë të kënaqur në këtë drejtim universitetet private së shtetërore, sepse janë fshati që duket çdo kallauz thot populli, pra të gjithë mjetet didaktike, infrastrukturore, logjistike ishin aty, ndërkohë që universitetet shtetërore nuk janë, se ndoshta nuk i mendojnë si të rëndësishme investimin në këtë dimension. Ndoshta është më i rëndësishëm investimi për të fuqizuar rrojet e godinës, lëyerjen e godinës etj. Por që anashkalohet kjo pjesë është shumë kritike. Për shembull, si mund është taksixhiu pa taksi apo
ai që është përshkrimsa kompjuterike pa kompjuter. E njëta gjë si mund të konceptohet një kërkus shkencor apo një kërkim shkencor në nivel universitari studentit pa pasur akses në databasat e artikujve shkencor, të pak të minimale EBSCO apo JSTOR apo Questia, të cilët natyrisht janë baza e parë elementare ku studenti duhet të filloj të bëj punimet e para shkencore të ketë akses mbi këto të dhëna. E ce këtë diferencën mes publikut edhe privatit, edhe pikrisht këtë do doja një lloj zjerimi në këtë diskutim. Sa e rëndësishme është përditësimi i kurrikulave, përditësimi i lëndëve sa i përket universitetit dhe arsimit universitar, dhe a ekziston një diferencë e madhe mes universitetit publik dhe universitetit privat në këtë përditësim? Unë nuk do të merrem shumë me debatin publik përkundër privat apo universitetet jashtë vendit përkundër universiteteve brenda vendit, sepse e kam qenë ndër të parët që para 15-20 vjetësh që kanë thënë nuk është ky debati real. Ky është debati real tush mungesë financimit në arsim. Ky është debati real, por natyrisht qeveritë ndryshme interesojnë që ta kanalizojnë në kanale tjera. Çdo të jashtë vendit brenda vendit universitete. Jashtë vendit ka vetëm në Amerikë gjen 20,000 universitete. Ka Harvard, ka Ivy League, top 20, top 200, por ka dhe universitete që s'ka dëgjuar emri njëri, do me thonë, që nuk dhjetë ku janë akredituar apo rankuar. E njëta gjimë universitete publike apo private, ka universitete publike cilësore, ka universitete private cilësore dhe ashtu si kundër dhe anasjelta. E para, e dyta, universitete duhet të profilizohen. Së mund jetë universitete generaliste, edhe në qofë se shkoni në Shtetë Bashkuara të Amerikës, në qofë se shkoni Shanghai List apo Times Higher Education, aty universitetet rankohen apo QC, që janë tre rankimet më prestigjioze, këto Webometrics pastaj s'kan rëndësi fare se këto janë website-et, por këto që janë vërtet të rëndësishme s'ka asnjë universitet shqiptar aty. Çfarë masin ato? Domethënë para e punës këto masin i rankojnë sipas programeve, sipas degëve. Vërtet për shembull thuhet Harvardi është së fundi MIT-a më i miri në Shtetet Bashkuara të Amerikës apo Oxfordi në Britani. Po kjo s'do të thotë që janë në çdo gjë më të mirët. Për shembull, nëse do të bësh shkollën e drejtësisë, është më i mirë është Yale-i në pak në 30 vitet e fundit. Nëse do për histori është Princeton-i. Nëse do për shkenca kompjuterike është Caltech. Pra këtë, nëse do për diplomaci është Georgetown. E njëta gjë në Britani, apo e njëta gjë në Itali, apo e njëta gjë në Francë, Gjermani dhe gjithë. Në Shqipëri ne nuk e dim se kush është më i miri i rankuar në filozofi apo në mjekësi apo në shkenca kompjuterike e kështu me radhë. Kështu që këtu dhe është tjetra, ne flasim për akreditimin e programeve, me që e përmendë këtë privat-publik. Privatët kanë qenë pjesa më e madhe e tyre në 99% programeve të akredituara, kështu Universiteti Publik Tiranës që u akreditua vetëm para 2-3 viteve të fundit. Dhe kishin vetëm 26% programeve të akredituara apo aq më pak të riakredituara. Kështu që ky është një tjetër pastaj handicap që ekziston. Pra duhet të ketë barazit të vlerësimit e para dhe pastaj të kalojë te rankimi, dhe pastaj të kalojë te rankimi i degëve, dhe pastaj të kalojë te profilizimi i universitetit, rajonalizimi. Kemi nevojë Shqipëria të ketë kaq shumë universitete, 46 universitete, me thën në një popullsi që është më e vogël se ajo e Berlinit, dhe të gjithë universitetet pothuajse janë generalistë, ofrojnë çdo gjë nga mjekësia deri te akademia barime na ka ngelur, domethënë deri te filozofia, ndërkohë që nuk ka kërkesë, se është kërkesë ofertë, domethënë për gjitha këto. Po të shikohet në niveli i kërkesës, sot kërkesat janë për degët e mjekësisë dhe për degët e informatikës. Normalisht që dhe po, tregu nuk është gati për të përballuar me nivel stafi akademik, me nivel infrastrukture logjistike mbështetëse për këto degë caktuara. Kështu që kjo ka të bëjë me strategjinë pastaj kombëtare. Kështu që janë shumë elementi kurrikulave që ju e thatë. Është një proces i cili ka ato halkat e veta burokratike e cili e pengon ndonjëherë, ndërkohë që duhet të ishte shumë më lehtë mundësia apo autonomia e universiteteve për të përshtatur kurrikulat në kohë reale, sepse teknologjia, inovacioni ecin në mënyrë dinamike dhe si do përshtatesh ekonomia me ekonominë e dijes, që njohuritë që ti merr në universitetet janë të përputhshme dhe kompetencat aftësit me tregun e punës. Në qoftë se ti do një proces kalvar i cili vazhdon me vite dhe i cili kërkon certifikime apo centralizimet që bën nga ministria ku 70% e kurrikulës duhet të jetë unifikuar e tjera me radhë. Pra këto janë element burokratik apo dhe një element i fundit që është që si mund të internacionalizohemi ne? Kur se ka shumë debat për internacionalizimin këto ditë, kur ti nuk lejon studentët e huaj në Shqipëri, të vinë ai duhet të kalojë maturën shtetërore, apo një student i shqiptar i lindur jashtë.
ndërkohë që ky është një element pengus frenus i përthithjes së studentëve ndërkombëtar që do të çonte në ndërkombëtarizim të mëtejshëm të universiteteve për mirësim të infrastrukturës, por dhe para apo se ata do jetojnë në Shqipëri do natyrisht pastaj ndihmojnë në procesin multikulturor e tjera Shqipëria, Tirana sidomos do bëhet një hub mirë rëndësishëm i dijes, jo vetëm në Ballkan, por edhe më gjerë. Pra këto janë element burokratik centralizues që për fat keq vazhdojnë në Shqipëri dhe pas 30 vjetëve dhe nuk janë të mirë të zhvillimit dhe progresit. Profesor, shumë faleminderit që ishit në këtë bisedim.